Mira, ku jemi gjithmonë drejt për drejt, unë dita jonë dhe është dita pare e shkollës, nuk mund të mungon të kjo atmosferë për të ardhur në programin tonë dhe gazetarët tanë do të ndihmojnë për kuptuar më shumë se çfarë po ndodh, sidomos në kryeqytet dhe jemi me Elita Marvatën, gazetaren tonë në shkollën Osman Myderizi, e cila mirëpritet ajo nxënësit më në fund. Atëherë, mirëmëngjes Elita, si po duket atmosfera aty ku besoj ke pak kohë që po prit dhe shikon se çfarë po ndodh? Shkolla burushat po hyn një nga një. Mirëmëngjes Saulona, në fakt unë sot jam pozicionuar pranë shkollës nëntëvjeçare Osman Myderizi, ku prej orës 7:30 ka nisur të vinë edhe nxënësit e parë. Për të dytin vit radhazi, mësimin në sistemin parauniversitar nis në kushtet e pandemisë. Kjo do të thotë se mësuesit dhe nxënësit i pret një tjetër vit i vështirë, nën masat anti-Covid, por edhe me rrezikun e infektimit. Sa i takon atmosferës këtu, duket shumë e qetë. Nxënësit krahas buqetave me lule që le të themi janë kthyer në një simbol të kësaj dite, mbajnë në duar edhe maska dhe dezinfektues. Ja, po I shikojmë në fakt edhe masat që po merren. Megjithë, po qoftë hyrja kryesore, por pastaj edhe tek hyrja e shkollës, e godinës. Megjithatë, duhet thënë se jo për të gjithë nxënësit kjo është dita e parë e shkollës, pasi këtë vit si asnjëherë më parë u aplikua mësimi plotësues, I cili u zhvillua gjatë 3 javëve të para të shtatorit. Ministria e Arsimit pranoi problemet me mësimin online dhe zhvilloi mësimin plotësues, kështu që shkollat I kanë pasur dyert e hapura që prej 1 shtatorit, por le të themi që vetëm sot mësimi ka nisur me detyrim. Kjo është ajo çfarë ndodh zyrtarisht mirë. Duket sikur fëmijët janë të gëzuar, si po duket ty atmosfera tek kalamajt, e shikojmë. Do të flasim edhe me zonjën ka përshtypjen e drejtoresh të shkollës. Atje zonja Brisida Çekrezi në një moment, por si duket fëmijët Elida, si po I lexon ata? Janë të kënaqur që janë rikthyer në shkollë? Patjetër, duket se kanë marrë me emocion ulje në banka edhe kanë përshtypjen se janë gjithmonë dashamirës të mësimit në shkolla dhe jo të mësimit online, paktën se ajo takon fëmijëve pak më të vegjël dhe atyre që pata mundësi të pyes para nisjes së lidhjes live. Në fakt duket që janë të kënaqur, më vjen mirë që një pjesë e mirë shikoj edhe me lule në duar për mësuesit e tyre, por besoj që kese për çfarë ta pyesësh edhe drejtoreshën e shkollës, e cila do të na ndihmojë për të kuptuar më mirë se sa e vështirë në fakt është që të respektosh masat e sigurisë me fëmijë, të cilët ndoshta shpeshherë janë të pabindur, por që e rëndësishme është që shkolla filloi. Kështu që po ta lëm ty në dorë këtë intervistë të shkurtër. Po, në fakt, Aulona, ky është viti I dytë që mësimi do të mbahet në kushtet e pandemisë dhe me masa anti-Covid. Komiteti Teknik I ekspertëve ka kërkuar që fëmijët mbi moshën 12 vjeç të mbajnë maska, ndërkohë që mësuesit duhet të kryejnë vaksinimin deri më 30 shtator, në të kundër do të paraqesin një tampon që tregon që janë negativ ndaj COVID-19. Mësimi do të zhvillohet me 2 deri në 4 turne dhe situata më e vështirë do të jetë në ato shkolla ku ka mbi ngarkesë. Orët do të jenë 25 deri në 30 minuta, pra ndryshe nga çpritja, akoma nuk jemi rikthyer normalitetit të plot dhe orëve 45 minuta. Në shkolla do të ketë një sër masash, si për shembull dezinfektimi ambienteve, mbajtja maskës dhe distancës fizike, apo dhe masa të tjera në varësi të shkollës. Sa I takon aplikimit të skenareve të tjerë, kjo do të varet nga ecuria e pandemisë në popullat, por edhe nga situata epidemiologjike në vendin tonë. Megjithatë, sikur se thuhet nga drejtoria e arsimit, të gjitha shkollat kanë marrë një udhëzues për të tre skenaret, pra për mësimin në shkolla, mësimin online, por edhe mësimin e kombinuar. Gjithsesi, për më shumë detaje do të pyes drejtoren e shkollës, e cila është këtu pranë meje sot, Briseda Çekrezi. Drejtoresha, mirëmëngjes. Ju uroj një vit të mbar. Faleminderit, ju falenderoj që erdhët sot. U bë pjesë e kësaj dite të bukur të fillimit të vitit të ri shkollor. Ashtu siç e thatë dhe ju, edhe ky vit, edhe gjatë këtij viti ne do vazhdojmë të zbatojmë rregullat dhe masat mbrojtëse kundër COVID-19. Të gjithë nxënësit, mësuesit, prindit janë rinjohur me rregullat që duhet të zbatojmë. Ne kemi zgjedhur në fakt skenari 1-2, ashtu siç përmendët dhe ju, janë disa skenare. Sipas këtij skenari, shkolla do të zhvillohet me 2 turne, klasat janë ndarë në 2 grupe për të ruajtur distancimin social mes nxënësve. Sigurisht, tashmë ky është viti I dytë që ne zhvillojmë mësimin në kushtet e pandemisë, jemi më të përgatitur. Na pëlqen që jemi të gjithë fizikisht këtu në mjediset e shkollës. Ju e thatë që nxënësit kanë dëshirë të jenë në shkollë pa diskutim, edhe për nxënësit, edhe për mësuesit, edhe për prindrit, prania në shkollë është shumë e mirë.
Drejtoresha, një tjetër pyetje që doja t'ju bëja lidhet me vaksinimin e mësuesve. Komiteti teknik ka kërkuar që mësuesit ta kenë vaksinimin e detyrueshëm. A ka pasur në këtë shkollë mësues që janë treguar refuzues, le të themi apo skeptik ndaj vaksinës dhe kanë zgjedhur që të bëjnë tamponin e përjavshëm për ta sjellë në shkollë si tregues që janë negativ ndaj COVID-19? Po, në shkollë janë 35 mësues, 34 mësues janë vaksinuar, vetëm një mësues për arsye të gjendjes shëndetësore ende nuk është vaksinuar, por është në kontakt të vazhdueshëm me mjekun e familjes. Për hir të vërtetës nuk ka pas fare hezitime për ta kryer vaksinën. Faleminderit. Ndërkohë, Aulona, duhet të themi që shtatori nis për familjet shqiptare edhe me emocione pozitive, sikurse është nisja e vitit të ri shkollor, por edhe me shpenzime që rëndojnë mbi buxhetin e një familje shqiptare. Por sa ju kushton prindërve dita e parë e shkollës së fëmijëve, ju ftoj të ndjekim kronikën në vijim. Investimet e nxënësve në banka, nisja e vitit të ri shkollor, rëndon mbi buxhetin e një familje shqiptare. Edhe pse librat për të gjithë nxënësit nga klasa e parë në të nëntën dhe ata të kategorive në nevojë në shkollat e mesme janë falas, shpenzimet nisin me prindrit, që drejtohen drejt kancelarive për të bler mjetet e nevojshme shkollore për fëmijët e tyre. Lapsat, fletoret, bojrat, letrat me ngjyrë, vizoret, dosjet apo bloqet janë vetëm disa nga mjetet dhe materialet e nevojshme për të bler. Mesatarisht, kostoja këtyre produkteve shkon në 4.000 lek për çdo fëmijë. Mjetet shkollore që blejnë familjarët pa diskutim që varet nga buxheti së cilës familje, kostoja e tyre shkon diku tek 4.000 lek të reja për mjetet shkollore. Këtyre shpenzimeve ju shtohen edhe çantat, çmimet e të cilave variojnë nga 1.500 deri në 8.500 lek. Çanta është kosto më vete. Sa më e lartë cilësia, aq më e lartë edhe kostoja e produkteve. Të pashmangshme janë edhe kostot për blerjen e veshjeve dhe të këpucëve të reja. Një tjetër shpenzim ekstra vjen nga koronavirusi, pasi prindrit duhet të bëjnë edhe një ndalesë në farmaci, ku marrin kryesisht maska dhe dezinfektues në vlerën mesatare të 1.000 lekëve. Edhe pse shifra ndryshon nga buxheti personal i secilës familje, në bazë të çmimeve të tregut dhe të atyre që deklarojnë vetë prindrit për të çuar një fëmijë në shkollë, fatura shkon mesatarisht 17.000 lek. Kjo kosto rritet tek ato familje të cilat kanë 2 apo më shumë fëmijë në shkollë dhe mbetet e papërballueshme për një pjesë të madhe të shqiptarëve, referuar raportit të fundit të Instat që thotë se 27% e familjeve me fëmijë në varësi jetojnë në kufi të varfërisë.